Një prej tyre është edhe asambleistja e kuvendit komunal të Gjilanit, Arta Haziri Nuhiu, e cila sot bëri edhe vetë publik faktin që ka shkuar në Serbi për të marrë vaksinën anti-Covid. Detajet do të na i tregoj tani drejt për drejt nga Gjilani. Përshëndetje, zonja Haziri Nuhiu. Përshëndetje. Një nga veprimet më të komentuara të ditës ishte kjo kritika juaj drejtuar qeverisë, por edhe veprimi juaj duke shkuar për ta marrë vaksinën në Serbi. Pse ky veprim? Uroj që ky veprim im të zgjojë angazhimin qeverisë së Kosovës për të dalë në ndihmë qytetarëve të Kosovës për të filluar me një numër dhe me një intensitet më të madh të vaksinimit, duke ditur se neve tash të jemi me ndima shumë vogla nga BE-ja që jemi furnizu me vaksina, edhe një numër shumë i vogël i qytetarëve të Kosovës ka fillu të merë vaksinën anti-Covid. Ndërsa sa i përket meje, në fakt unë kam të drejta, gëzoj të drejtën time për marrjen e vaksinës, sepse unë kam kuror martese, burim është nga Preshevë, nga Lugina e Preshevës, dhe në fakt ne komplet familja jemi të vaksinuar. Do të thotë komplet familja juaj keni shkuar në Preshevë dhe keni marrë vaksina. Çfarë lloji keni marrë të vaksinave atje dhe si ka qenë trajtimi juaj duke ditë se keni shkuar nga Kosova? Në fakt ne kemi dy adresa banimi. Kemi një adresë në qytetin e Gjilanit dhe kemi një adresë e në Luginën e Preshevës. Ne jemi vaksinuar në qendrën familjare. Okej, kthehemi këtej, vazhdojmë komunikimin vetëm me Z. Po, ju dëgjoj, zonja Haziri, se na upi pak video. Dhe ne kemi të drejtën e vaksinimit në qendrën familjare, mjekësore në Preshevë, sepse ne kemi dy adresa banimi, kemi banesë në Preshevë dhe në Gjilanë. Dhe të drejtën ti me përmarjen e vaksinave nuk mund të mandaloj askush. Po si ishte trajtimi atje dhe qëfar loj vaksine morët? Në fakt trajtimi ishte shumë i mirë, ne jemi pritë nga motra dhe doktor të cilët janë gjithë shqiptarë që jetojnë në Luginën e Preshevës. Aty ofrohen tri lojet të vaksinave. Unë personalisht ka marrë vaksinën Pfizer, dhe kjo ka qenë doza ime e dytë, sepse me 21 prill unë ka marrë vaksinën e parë, ndërsa tani me 11 maj, në fakt me 12 maj unë ka marrë dozën e dytë, gjatë që mua më letësën, sepse unë jam me profesion, profesoreshe muzikës dhe kam dy festivale, njërin komtar dhe tjetërin ndërkomtar. Që tri vite radha ze unë përfatsoj Kosovë në festivale ndërkomtare, deri me tani 36 shtetet botës dhe prej kur ne gjindemi në këtë epidemi, dhe me thonë COVID-19, mua janë pa mundësu aktivitetit e mija kulturore, dhe fakt, mu kam pezullu gati se që një vit e gjysëm. Ndërsa tani, me marrjen e vaksinës Pfizer, unë janë pa ise dhe me një vërtetim, ku mund të otoj lërshëm dhe të zhvilloj aktivitetit e mija kulturore. Dhe jo vetëm unë, po krejt popullësia që jetonë në Preshevë, kanë marë 80% të popullësisë janë vaksinu me vaksinat. 80% e Luginës. Po, ka dhe qytetarë të tjerë të Gjilanit pasjeri nga ai qytet që po gjenë rrugë alternative për të vaksinuar? Nuk mundëm t'ja japë një informacion të tilë gjatë që unë personalisht vetë nuk e kam po. Unë gëzoj kurorë nga se burim është nga Preshevë dhe e drejta ime është të marë vaksin. Po, duke qenë përfacuese politike, merë një dimenzion tjetër këj veprimi juaj, pra jeni edhe asambleiste e Aliansës për Ardhmërinë e Kosovës, jeni edhe antare e kësaj partije, si me ndonë se do të apres partia këtë veprim të juajin? Të thamë të drejten, kur Kosova, fakt edhe gjithë bota, po kur Kosova është prekur me COVID-19, unë në fakt jam jashtë zakonisht e zhgënyr nga spektri politik dhe nga gjithë politika aktuale e Kosovës,
sepse e konsideroj që ata më shumë e kanë pasur në kërkesë ndoshta pozitën e tyre politike se sa interesin dhe shëndetin primar të qytetarve. Po flis, po flisni këtu, edhe, po shteni këtu edhe partin tuaj, po shteni këtu edhe partin tuaj, pasi jo vonë ishin edhe ata në pushtet. Që një vetë gjysë Orta Hazir Nuhio është një zë i lirë dhe nuk përfaqësoj as edhe një parti politike. Do të thotë kritikat e juaj shkojnë edhe ndaj AK-s që tani thuani se është ish parti e juaj. Unë e shumë hapur besoj që ju thash dhe ju e kuptuat sepse zhgënjimi im është për popullin tim që unë djej zhgënjim që ende dhe me thonë gjdo dit është i rezikuar shëndeti i tyre. Do të thotë nuk besoni më asë në politikën e Ramush Haradinaj që nëse tani jeni jashtë AK-s e keni pas kryetar. Unë besoj që isha shumë e qartë dhe kisha dashur që bisedës tonë mos të jepni kohë tjetër. Pa jeni në AK apo jo, kjo është çështja. Unë jam zëri i lirë dhe unë përfaqësoj vetëm emrin tim Orta Haziri Nuhio. Jam qytetare e Gjilanit, qytetare e Kosovës. Ok, një pyetje të fundit, pra krejt, si ka qenë periudha post-vaksinim, pasi është një pjesë që diskutohet shpesh, sidomos nga ata që kanë ende hezitime rreth këtij procesi. Fatmirësisht, unë nuk kam pasur simptoma që më është fakt që i kam munduar disa, fatmirësisht që ndroj mirë me shëndet. Do të s'ka pas asë një efekt. Ky mesaj për gjithë ata që hezitojnë të amarin vaksinën kur t'ju vi mundësia. Zënja Haziri Nuhio, falimderi shumë për kohë që ndatë këtu me nejë në ATV në direkt. Falimderi t'juve. Ishte pra Orta Haziri Nuhio, asamblistë e kuvendit komunal të Gjilanit, dërisa mbesi me